Munësh dhe me dosh me këtë. Dhe thatë që kërkoni të bëhet fatura 6 euro, me këtë ngritje keni kalkuluar sa buxhet do t'ju shtohet, se sërish faturat shtohen vetëm për ata që paguajnë. Ata që s'paguajnë nuk paguajnë, as 4, as 6. Gjithsesi nuk është barre madhe, po të paguajmë 1 euro më shumë për bërlogun, por keni kalkuluar ju sa buxhet do të shtohet dhe çfarë mund të bëni me atë shtesë? Ajo shtesë do të shkojë për paga të punëtorëve, është më prioritet për ju që të ngritën pagat e punëtorëve apo të investohet në infrastrukturë? Shtesën që po e kërkojmë, domethënë fakturën me bo 6 euro, 50% do të për investime, të atyre të hyrave, 50% do të për me rritë rrugën e punëtorëve. Këto dy aspekte, do të këto dy aspekte, që ta punëtorë që punojnë, do të me pasë pagë më të mirë. Edhe 50%,